to. Viene in studio Rebecca. Çuna, sepse për ty, ne kemi zgjedhur, dhe me këtë rast ju ftoj të ktheheni, Igli dhe Andrea. Okej, 50-50. Janë dy dhurata që djemt kanë sjell për ty, duke menduar se mund të ishin zgjedhja e duhur për t'i bërë përshtypje një vajze të cilën duan ta njohin më tepër. Qa është ajo? Një elefant. O, është elefant. Dhurata e dytë është krenari dhe paragjykime për Rebekën. Pra, Rebeka ti zgjedh librin. Po. E qa detaj të pëlqen të mua? Një detaj vogël. Syt, të më arritësh pak vetë besimin. Po, pra, i kam më të bukur vetë, prap. Po, pra, imagino bebe. Mund t'i hapësh syt tani. Si fillim, dhurata parë nga ana ime është kjo xhami zmadhues. Kam kaq pak defekte, sa që të duhet kjo që t'i gjesh. E paparashikueshme vjen në studio tani, Kelda. Okay. Kelda, vjen nga Londra. Kelda, më thuaj pak çfarë mendon ti se do gjesh në përputhen? Për çfarë ka ardhur? Para se, do të them, mbrëmjen e kaluar, përpara se të vinte dita e sotme, çfarë ke menduar? Do një person të shikoj për te i pamjes. Të luftoj. Po këtë pamje, të paragjykojnë nga pamja, ka. Po këtë pamje e ka zgjedhur ajo, e ka këndërtuar ajo ndër vite. Un jam shumë comfortable me pamjen time. Por... Po, mendoj që e ka për tatuazhet që paragjykohet edhe që etiketohet si një vajzë dhe një grup kur, dhe edhe grupi të caktuar. Kur ne themi, ndjesë, se nuk do të bëjmë protagoniste, protagonista e tij, por kur ne themi dua që të kaloj për te i pamjes, mos harojmë që atë pamje e kemi ndërtuar ne. Kur flas për pamje, nuk flas vetëm për estetik, flas për qëndrim, flas për veshje, flas për si komportohem, kjo ajo do të thotë që shoqëria në të cilën ne jetojmë ka disa modele dhe njerëzit i trajtohen në bazë të atyre patternave dhe modeleve. Mm. Ky modeli që kam unë, që tregoj unë, që mua më pëlqen, bën që njerëzit të më paragjykojnë, por unë nuk e dua këto. Dua që të shkojmë përtej mini fundit, kofshës me tatuazhe, krave me tatuazhe, make-upit, mënyrës se si unë sillem, atitudit që kam. Unë jam një vajzë që kam shumë për të ofruar, ndonëse mund të dukem agresive, nuk jam, jam një vajzë e paqe me faktin që do njohim disa individ në jetë që na paraqyjojnë edhe për këto gjëra. Mendoj që ka bëj paqe. Thjesht do bëjmë skip. Po, mendoj që ka bërë paqe, thjesht tani. Po ka përjetuar ama. Po, of course që do ta përjetojmë se ajo nuk është prej druri, e prej guri, do ta përjetojë normal, siç e përjetojmë të gjithë një paraqyjim që na vjen edhe nuk është i drejtë, edhe nuk është i bazuar në të vërtetë. Kam vojtur shumë. Patjetër që do lëndohesh. Kam vojtur me shumë persona që kam dashur të njoh dhe i realisht i kam pëlqyer, por ata deri diku besoj se është edhe rrethanat, sepse meshku, sidomos meshku shqiptar, varen shumë nga familja, nga rrethanat, nga mënyra se si janë rritur, edhe i kuptoj. Pra ke njohur djem të cilët nuk kanë vazhduar njohjen me ty sepse familja ndoshta i ka impostuar disa rregulla që ajo s'është vajzë për të njohur apo. Po, po, edhe në çështë më kanë pëlqyer jashtëmase. Ata mendojnë. Jo, mami im s'është dakord se ajo ka tatuazhe, si do ta marrim ne nusën me tatuazhe për shembull. Neve jemi rritur jashtë, por kemi lindur këtu. Gjakun e kemi nga këtu. Mua më pëlqejnë gjithmonë njerëz ose meshkuj që vinë nga këtu me këtë edukat, me këtë taban kultur. Edhe këtu është problemi. Sepse unë nuk mund të. Pra ti do një djalë shqiptar, po me një mendësi, me një mentalitet europian. Këtu clash çdo gjë, sepse unë nuk mund të apranoj të jetoj si mbas edukatës edhe rritjes time në Angli, se unë atje jam rritur. Nuk mund të marrë një Anglez, nuk dua një Anglez, dua një person që vjen nga ku kam lindur unë. Po kita, unë mendoj që ti edhe pak Angleza dhe pak Shqiptare. Është një miks i bukur, ti i këtë dyja dhe nuk mund të mohosh asë njërën asë jetërën, sepse ti jetë të dyja. Jam, mendoj që ajo që do ti është njëri që ka backgroundin tëmë, pra traditën familjare shqiptare, po një kohësish mentaliteti modern që ti ke gjetur dhe me të cilin një rritë në Angli. Apo jo? Është e vështirë për të gjetur, po jo që nuk ekziston. Nuk është e vërtet që nuk ekziston, ekziston. Është pak më e vështirë për të gjetur, se gjërat me vlerë janë më të vështira, nuk i gjen kudo.
Por besoje, besoje te vetja jote se ti nuk je vetmja grua moderne me tatuazhe që paragjykohet. E disa vajza dhe gra të tjera kasin e në botë pa fund. Sa ka që paragjykohen pa tatuazhe fare. Pa fund. Kështu që thjesht beso te kjo, edhe je e lumtur, je pozitive që këtu do ta gjesh. Vetën tënde edhe njeriu që do të pranoj kështu siç je. Më lejoni dhe mua një paragjykim, po më beso, paragjykim dhe fjala pozitiv nuk rimbash, po më lejo ta korrigjoj kështu. Unë mendoj që secili nga tatuazhet që ti ke bërë është pak një vuajtje apo një kalim apo një proces rritje që ti ke patur në jetë. Nuk mendoj se thjesht një moment ke thënë dua të mbushem me tatuazhe. Po çdo fazë e jetës shoqërohet me ato shkrime apo figura që ti ke në trup. Dhe mendoj që kjo është interesante edhe për djem, sepse pak nga pak mund të zbulojnë, të pyesin, kanë element goxha interesant për të diskutuar me të. Po, kam shumë histori. Këta më thoj pak, meqense ti kam përshtypjen që do kesh gjithë kohën për të folur me djem, ta dish një nga pyetjet që çuna duan më shumë ta bëjnë në këtë program, po edhe Ana Sjellta, se çfarë kuptimi kanë tatuazhet e tua. Kështu që s'kemi pse konsumojmë që në hyrjen tënde në program. Kenda, po djemt më të vegjël në moshë si të duken? S'është, nuk është problemi tek mosha fare. Kam takuar, kam qelluar njerëz që janë prisja tru në kokë dhe kam takuar të ri që t'japin ujë në bishlukë, si themi ne. Po. Pa, ashtu i kemi dhe në zgjedhjet që kemi përgatitur për ty, e di këtë? Nuk e di, do shikojmë. Je gati? Dua vetëm një sinjal nga regjia, nëse ne mund të tregojmë zgjedhjet e tona për Kejtën. Perfekte. Atëherë, me karakteristikat që ka kërkuar Kelda, ne kemi zgjedhur. Bëni gati, kush dëgjon emrin kthehet. Genti dhe Aldo! Durdrobitje! Ua, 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 ua! Oh, Kelda! Interesant. Çfarë artillerie? Interesant. Okej. Okay. Ua, sa të mirë të dy. Kokë më kokë hajnë. Cëtësohu, Megi. Po, fikë cëtësohu, Megi. Jemi të sigur që këtu ishe zgjedhjet për Keldën? Produksioni? Kelda, si të duke, më thoj pa cila është përshtypja e parë. Pa folur ata asë njëri, me gisht se ka i që ti intrigon më shumë. He's very interesting, Aldo. Atëherë shikojmë skedën e Aldos dhe kthehemi në studio. Ky është Aldo, 23 vjeç, i dënuar për pengmarrje shpirti. Interesante, Megi. Interesante, sepse unë jam edhe një hajdut profesionist zemrash. Por për këtë nuk që kam dënuar. Ti një hajdut profesionist zemrash? Po. Më thuaj pak jo, precedentet e tu të lutem. Edhe njërë të lutem? Precedentet e tu, sa herë ke vjedhur zemra? E kam numruar numrimin, e kam humbur komplet. Te 100 e fillon nga e para, prandaj e ka humbur. Jo, ke 50 arjon, ke 50 fillova dhe po e humbisa komplet numrimin, nuk arrita dot me të mbaja fillimin. Kilda. Po. E shikon Aldon, 23 vjeç. Po. Si do duket? Ka dhe ca vëste veshin, nuk e dija ja dallon dot që aty? Po, po më shkëlqejnë syrin. Po të shkëlqejnë syt? Po. Shkëlqen, mendon që ke një, do të paktë fizikisht. Po, fizikli po. Po, siguria e Aldos për të vjedhur zemra? Shpresoj mos kaloj në arogancë, se nuk e pëlqej arogancën. Aroganca ka qenë një pjesë e shkuar e jetës, kështu që nuk... Ka ca njerëz që të bëjnë ta shfaqin. Por unë mendoj, Megi, që... Duhet të kujdesesh këtu. Sepse dëgjova që Kelda ka jeton në Londra, apo jo? Momentalisht jam këtu. Momentalisht është Tiranë, si jemi në studion e përputhen. E kuptoj, po. Ka jetuar, jeton, ka qenë një pjesë të jetës saj, ka qenë atje. Edhe unë kam qenë disa vite në Angli, kështu që unë mendoj që... Po kërkon letra tani? Jo, jo se i kam. Okay. Edhe mendoj që do përshtatem shumë mirë me Keldën. Kemi një mentalitet, si që thashtë dhe unë që kam jetuar, andi e di çfarë kërkon,
Sigur se unë e di se çfarë kërkoj. British slang. British. Si, po, si do ti bëj një kompliment ke Eldës? So basically it's gorgeous like. Se bëre si British. Yes, like. Fish and chips do i kisha thënë. Yeah, mirë, tani do të kalojmë tek skeda e Gentit dhe kthehemi për të bërë krahasimin, se pastaj çunat kanë një sfidë shumë të bukur. Është Gentiani i dënuar për këputje në mes. Bërë, nuk ka shansë, nuk bëndoj që kam këputë në mes, po që... Pa tjetër se ti e instruktor fitnessi, ti e di shumë mirë teknikën. Pa tjetër, më për atë punë, jam të se të regoj teknika. Herë një. Pse ka ardhën për pufen? Pse ka marrë për pufen? Me për pufen, sepse isha kurios për të parë nga afër një eksperiencë televizive si kjo dhe do doja të merra të gjitha ndjenjat që të ofroj një program kaq intensiv siç është kjo. Ke sukses me vajzat? Po, të qelu shumë për gjithë. Bravo. I sukses shumë me vajzat? Jam tek vendi ku më vardisën goxhale të themi dhe jam okay. Jo keq. Të vardisën goxha. Po, më pyesin edhe për ushtrimet, jo vetëm për gjëra të tjera. Po ti si je profesionist? Patjetër, mundohem që ta ndaj punën me pjesën e pëlqimeve që mund të kem me një vajzë. Çfarë duhet të ketë një vajzë që më falë, jo vetëm kjo, çfarë duhet të ketë një vajzë që ti të bëhesh jo profesional? Që të bëhem jo profesional, nuk e kam shkelur ndonjëherë. Po që nuk e di, nuk di të them se nuk e kam shkelur ndonjëherë profesionalizmin. Atë çfarë duhet të ketë një vajzë për ty? Nuk është të thënë ta njohësh domosdoshmërisht në palestër. Që po profesionalizmi për në palesë po flisnim. Është metaforika. Okej. Okay. Më tjetë shumë ngacmuese? Duhet të jetë. Që unë të thyje profesionalizmin. Në qofë se më ngacmon dherë në atë pikë që unë intrigohem shumë, pas ta edhe unë nuk përmbam. Po kemi një problem këtu. Shiko, shiko, shiko. Kelda, kjo është totalisht e kundër të asaj që Kelda kërkon. Në zoti madhë, algoritmish? Jo, nuk mund tjetë. Nuk mund të jetë algoritme. Kelda do të shojë energjinë e saj femërore, do një djalë që ti shkoj nga mbrapa. Kelda, çfarëoja? Më fal, më kam mësuar dhe puna keq që më vin, kështu që vendosmëria është atë pengon kjo. Më e madhe që atë pengon kjo gjë. Atë pengon kjo gjë që nesër ai mund të jetë partneri yt potencialisht dhe do ketë gjatë gjithë kohës vajza rreth e përqarshje joshin, me forma, me veshje, ndoshta edhe provokuese, se ne dim palestër shkohet me streçe, me crop top. Jo, kam shumë vetë bësim unë për këtë gjë. Nuk bravo. Nga në farë, absolutisht, jo. Në që se dhe ta zgjidhja si person të jetë të stime, dhe dhja se qa të zgjidhja. Kështu që nuk më pengon. Bravo, nuk të pengon, këtë gjë, shumë përgjë. Kida, bravo. Unë dua që ti ta shijosh maksimalisht pozicionin tëndë dhe fatin që ti mund të përzgjedhësh këtë duash. Më thënë, sot në ardhjen tënde në program, ne të kemi dy opsione për ty, por ti e di që në vazhdimësi të kesh mundësi të eksplorosh të gjitha nuancat që ne kemi sjellë në program për se cilën prej jush, por për ty në këtë rast. Dua që ta shijosh energjinë femërore, sepse, e dini që ka, gjërat nuk kanë ndryshuar shumë që nga mesjeta. Jo. Nuk kanë ndryshuar as pak. Shumë pak gjëra kanë ndryshuar. Ka pasur dritë në mesjetë, basë kështë vetëm ndryshim, që ka kamerat dhe dritë, por në fakt, në mesjetë, një nga format që të fitoje, një burë të fiton të admirimin e grave, dhe që ti ishte pa rezistueshme për një grua dhe për vendosur përgatësinë e ti që ajo është gruaja ime. Duelet. Ishin sfidat, ishte duelet. Lufta. Duelet. Ishin duelet. Do në ebë një shpata? Dhe kjo do të ndosë tani. Ndërkohë që Kelda rri aty dhe shijon,